Jemi këtu prapë në studio, faleminderit që jeni duke u shoqëruar me emisionin Një Kafe Prej Shtëpisë. E unë kam tash edhe mysafir të tjerë në këtë pjesën e fundit këtu. Do të promovojmë bashkë videoklipin e tyre Më Tri, Probendi. Mirë se ardhat. Mirë se gjetëm. Një kor, një zërit edhe për shëndetje di keni, për pas që për këndoni. Ti jemi të shtrumë ashtu. Qështu të keni mësu, nuk bën me ndru asë njëherë, po dhe nuk keni faj. S'kem faj. Tregojmë një për Kongën e Re. Kush e ka punu? Po, Kongë e Re, faktisht nuk është Kongë e Re, kjo është Kongë e përpunume, shumë Kongë e vjetër, do më thonë flitet për që në kalonë, në vendin ku kanë, ku jenë bo luftrat, moti ku, ku kanë bejtë shumë shqiptarë atje, dhe na vendosëm të përpunujmë. Jo dolim shumë prej asoj, po t'i përndxonë t'aman në gjore që i ka qimë. Atje, e tekstu është një njëti, e të mdojshë ta pak forma e ndryshume. Pse këtë herë me këtë tem të Kongës, me këtë gjarja? Po sigurisht që është pak... E 2 milion me fulla peta. Për qëtash se që është e këna po me minuta e këna do. A në kush me kom për kishe me full? Jo, jo, vazhdo. Ta s'fulljem ne, ti ki faj. Jo, është ma ndryqe pak se kongët e tjera, se zakonit jenë mësu njerëzit, neve me na po me shumë atmosferë, e kjo është mërana kongës ko vujtje, ko dhimbje, po tu shku shumë në për neja, në për dosme kontakte me njerëzit dhe tu e po se kusar kemi këndu këtë kongë, njerëzit po flasë musha pak ma e vjetër. Jam për malu në sa. I po, edhe ajo në ka bo për shtypje të bojmë, bisedu me zvetit edhe e bonëm, po më duke që detmite tash. Shikut në dërësu që këna bo. Okej. Regon një përgjërimet e videoklipit, ku jënë bo, me kë bashkë punut, që shënë realizu? Toni. Jënë bo në Turqi, më tonë vërë në bashkë të vendit që në Kalaja. Koni një ndësi shumë interesantë, se bashkë të vendit të kemi qenë. Kisë shumë interesantë. A patët pështirë me... Me bollë time, do me thonë, veç enkas për me gjiru klipin, me shku që me u përshtatë dhe... Me thonë, drejtën plerën, nuk kemi shku enkas veç për videoklip. A, kemi shpërdu edhe për drejtë. Kemi qenë koncerte në Brusë atje, bili ka qenë edhe televizion e Juve atje bashkë me neve. Unë e falem dërej kushtrimin, kushtrim qikën, i cili nuk e ka posë për obligim me bo këtë pjesë spotit tonë, po... Prej misis që kemi me zveti, në ndimoj, i gjirum disa pjesë, masi veç ishim në atje në Turqi, edhe kongën e kishmi dëbome, vendosëm, okej, gjirujem disa pjesë atje. Një rrugë dhe dy punë, po, gjirujem disa pjesë atje, se me të vërtit, ishte largë, shumë largë, edhe atë dit, vetëm prej bursës ku kemi shku, dheri në qana kalohë atje, dhe dheri i mi këthy, dhe torë kemi borë rrugë. E ka qeni lodhje pak, po... Ja ka vlejt, dhe ta? Ja ka vlejt, me i po ato vende që unë i kësha preferu njerëzve nëse kanë mundësi me shku me po, se me të vërtit ishte një ndin shumë edhe emocionu, se po ndosht edhe e mirë me po, ku ton jetën, prej që egziston njerëzimi, po më duket, shqiptarët gjithë kanë qenë, si do qëtë kanë qenë qendrët dhe mende, se da tje këshin luftu shqiptarët, kësh aty, ndoshta ma mirë, i shofin klip tash sendet. Okej, po shuhem pra klipin edhe ma ndek themi edhe e komentojmë ato ashka e pram edhe plasim për dëna tjera. Për që shkuhem me videoklipin Më Tri prej Probendit. Qëna kala mrena topi bubu o ati ku bjen zhirja va këthy prapë në studio, urime për videoklipin e ri, për shpesoj që kom e ju pëlqyje dhe njerëzve, kom ju pëlqyje dhe ndoshta pikrësht pëse keni përzjedh këtë tem. I shola si mërzitim njerëzit, se është pak një ndjen. Mirë, për nga njerëve dhe gjana që na bojnë me u mërzit, është mirë me i rikujtu. Për me ja dit vlerën të mirët. Po, sigurisht me ja dit vlerën këtë liri që kemi sa. Definitivisht, po. Okej, dirin klipin e radhës, po e dujmë anash klipin, po flasim për angazhimet e tjera që i keni. Ndonë se ka njerë keni probleme viza. Po, më si përna. Por, me gjitha të, e di që jeni shumë aktiv në përdosma, mësë shumëte,
Edhe nuk e di, a keni ndonjë recept se po ju kërkojnë kaq shumë? Unë e përdorin për shprehje, kanë po thon, i kemi habit njerëz, kemi mashtruar kishë po din, po na thirrin tani, ku po thirr mos, po mund me thon. Mos hajde. Mos hajde. Jo. Po di çamë thon, gëruan na veç, mendoj që punojmë halal dhe punojmë i përkushtohemi punës tonë shumë. Punojmë shumë me zemër, bashkë të tret, këndojmë të tret, e bimi instrumente të tret. Njëjtën kohë domethën pa kursy, hiç asnjë sekond. Edhe kjo po më duket e ka bëu ato. Nga ra me i taku, ose kolegë, ose meç edhe me më thonë se ti i njef, ma bëshin këtat probendit, qka po bëshin ata në përdos, ma qka jo përsa, qka po bëshin krejt ma ndryshe, qka? Po, sigurisht. Unë s'kom pas mundësim duket asni herë mi ndëgju në përdo. Ndosëm jo. Ndosëm jo. Po mirë, ti ke pas mundësime në po dhe neja, për afërsisht. Po, në për neja po. Për afërsisht, ajo është e ngjashme. Se ne mirëmi shumë me publikun, jemi shumë tafër me publikun, edhe kështu që ajo e ka bo të vetën, ajo afërsia jonë, te publiku e ka bo ato që me posë dëshirë që do njëri me na posë ndosëm dë vetë, për arsye se të na nuk ka asë një milimetrë distancë publika pe i probendit. Për shumë unë me ilën, të unë i së mundë se rëndesin, unë me ilën, të në kohën jemi mes musafirve të musafirët, dhe më thonë, ajo e ka bo ato që me thonë njerëzit, ua, sot të mirë të djemë, sot të afrëmë, së... E nëse flosim, ka una profesionale, profesionalizmi nuk ka fund. Zdo ditë unë mendoj që njeri profesionalizohet edhe mësohet edhe bërë. Kështu që ne jemi, ma mërmenja e bajak i nivell, jemi edhe ka una profesionale, e ka una dashnisë më publikun, jemi shumë mirë. Okej, po gjithashtu edhe të kjo pjesë adosë me qenë se që është nata e qiptit, edhe ju i kushtoni një kujdes ma dhe veçantë, po më duket njërës qiftit edhe asaj ceremonisë kur hërën rënda të regomani, në i detaj interesant që e përdorni për përdosma. Po është pjesë akurri me gitarë, me gitarë, zakonisht kënojmë kong të leta, diqka është shumë interesant të uhim, është pjesë specifike që e bëjmë. Edhe që sigurisht kërkuot edhe ndështa prej vetë qiftit, apo? Po, ta kanë fillu me kërku, në sëpë. Dhe mënë kur dalë më kontraktu dosën, më thëtë, a ma bëngë shtu, a ma bëngë shtu dosën, a ma bëngë shtu. I kanë po njerëzë dhe të po. Edhe ju nuk përja opresh një gëmë duke ta? Po mendoj që i përderi sa të përzgjedhë, blerën, dikush për dosën. Qysh ko vend më mja frisha ti në njerëzë? Definitivisht po. E përmendim shpesh që është shumë privilegjë më duke të mu me qenë ndosëmën e dy familjeve, më do të ashtë transeshme. Vizat! Vizat, s'ka viza. Po, këtër këna dështu me vizat. Këtër këna dështu me vizat, dështu me vizat, dështu me vizat. Edhe këna u shumë dëmi kërku falje publike atyne që faktikisht këna bo marveshje dhe s'këna mujtë në shku për shkak të vizave. Se dip se po të diskriminohemi që ka të shumë nga si shqiptarë si Kosovarë po flasë. Për një me s'ka së të liberalizim. Po asë vizat kështu s'pëtë e jopin, a pëtë... Ketë shumë, ata që dojnë me ndëgju probendin për shambull bashka dhe ta që jënë diaspor, nuk po munden. Po ndështa kanë me uregullu edhe kjo punë, po shpresoj. Shumë shpejt i shumë. Uni, të regon pak edhe për punën e qmimit, ndosma. Sa? Ja, mas pak të kisha pas qef me full për qmimin. A është i arsyshëm, tregom. Unë e mendoj se tash kohën e fundit, dhe më thonë, e kemi edhe një bashkëpunëtorit në ngushtë bendit, Gonën, nga nëmi të Abazin, edhe po mendoj që dy furt e kemi shkrimi në vend, po mendoj për mbrana një mëramis, edhe qmimi jonë mendoj që është i arsyshëm, për arsye se ne ju bujmë shumë atmosferë, shumë qepa të njerëzve, sa që nuk kam dovë hala dheri mësot, me ne edhe në parët, dasmori me së thonë halal ju kofës faliminderit shumë edhe këmë e martu dhe tjetër në djallë këni me qenë jo. Ja mos me pas djallë tjetër, me pas gjithë të dhe. Mos me pas djallë tjetër, e ko djallë në vlatë. Gjithë qysh duhet, gjithë qysh në duhet me qenë atë. Bakshishet? Mirë? A ka ndodhë me marë bakshishin ma shumë se sa pagesën e dasmës? Ka ndodhë me marë bakshish, po nuk e di pse ka dollë kjo informacion për neve. Edhe në emisionet tjera, kër përshkojmë pytja por, sa këni marë bakshesh, sa... Qërë unë e mendoj që bakshishin, bakshishin është sen që delë prej shpirtit. Edhe bakshishin të jetë ajë personi i cili njëtë mirë edhe kënaqet me ty. I vetëmi sen është që tjepët prej qepit.
Se ma to as blen kur gjo, as merr kur gjo, veç jep se pse të kënosh një këngëtor ose një grup ose diçka. E kështu që faleminderit zotë Osh Bereqet. Krejt aty njerëzve që... Krejt aty, edhe më se në alindorën, a? Jo, që i kontribuin këtë, jo, se bon me në dorën. Okej, të regom një cilat janë pas këti videoklipi planet e Probendit, ku keni me qenë, a është mbyllë pjesa e sezonit verës me data? Valla me thonë drejtën, s'gudzej me thonë 100%, veç për një 95% është mbyllë. 95%, po. Po, vjen kesh për atyne që po thrasin tash edhe jemi në zonë, po ishola dhosh zotë tjerave tjera. Jonë ma të kujdes shumë, jo vetëm për Probendin, po edhe për këngëtarë tjerë që dojmë i morë dhe nuk arrinë i morë. E, saj përket tjera festeve sa në jemi shumë në zonë. Bjen kesha, si të marke vujemi shumë të në zonë. Ku jeni për të të marsh? Për të të marsh jemi në Miracle, Benidona, këtu në Prishtin, jemi bashkë Probendin dhe Gonja. Edhe aty më vjen kesh në kohë bilita, mo. Të një me, sa thasha me i ma. Të me dollë me thonë, thasht t'ju të regoj publikisht se s'ka vend, mo. Kam shumë telefonat edhe one që s'osh në umri jam heq në poster. A ka mund si, më falë me këtë qardje. S'pëtë të një gjatë në skenë më dollë me i buve. Pëbujmë edhe non morsin edhe... Po, edhe vetë morsin, pëbujmë dështë të një. Së shkujmë vetë shpe prej të të morsin. Oke, ani, më të jemi edhe ofër festave. Këtu jemë për femna, mirë po ju jepni bashkëshorteve të juaja. Faleminderit. Prej shi, she is the one. Në keni këtë këngën e Florit dhe Ledrit. Po. Oke, videoklip tjetër, kur do të ketë? Sigurisht që në nuk nalëmi të punu, po ma mërë mendja pak para sezonës. Ko me qenë diqka një aj stili jo një atmosferës, pa tjetër. Kemi me pasë në diqka tjetër. Oke, atëra do shihemi para sezonës prapë me videoklipin në radhë. Shpresoj që po. Falinderit shumë, më falni që ju mundova shumë me full, po e keni kolegun që shtu që s'yllë anë që më dojnë. E ki faje. Jo, unë s'kom faje. Unë e kom faje që. Falinderit shumë që e ishtë sot, shumë suksesa. Faleminderit, televizionin së të ne, unë e vesh du me falemderu pak ma ndryshë se tjerë se na im prodhimtari, unë e quj. E në së të ne ishtë prej Kongës Napoleonit kërë kemi bo. Atëherë dhe më unë 2008. Na jemi djemë të kësaj shpije. Derën hapë unë gjithmonë. Falim derit shumë. Shumë sukses. Prej drejtorave deri të kretë njerë dhe qenë këtë. Falim derit. Oke, prej Probendit këtu, unë po juftoj që ta ndjekim edhe në këto pjesë të fundit, rubrikën Më mirë këtu apo atje, të Vjosa Durakut, e cila protagoniste këtë javë ka Arbresha Grabosi Ligja.